një liceu akademik, shkollë e mrekullueshme, edhe siç po shikoni këtu përballë trofeve, kemi himnin e Flamurit, kemi veshjen e nusës militare, veshjen e nusës të Rrejës, tërgjera që e mrekullueshme për etnografi shqiptare, dhe kupa të shumta dhe një përgjithë gjitha artistë vegjëve të mëdhenj, sidomos në Shqipërinë, për çfarë të punë volimo në çfarë kanë bërë në shkollën e Zezë. Unë kam rastin të falenderoj Zotin, duke qenë një pjesë e historike të kësaj shkolle, sepse do marrëdhënia në rreth vitin 1990 ka shkollën e Zezë, shkollën e vjetë të Zezë, dhe gjatë gjithë jetës tij ai ka punuar mësues, duke mësuar nxënësve këngë në gjuhën shqipe. Ka dhënë matematikë, ka dhënë fizikë, ka dhënë gjeografi, ka dhënë shumë të tjera, edhe njëkohësisht ka qenë dhe meshtar, ka qenë administratori i skureve, me dyqe është shuguro meshtar në dyqe dhe Dibrishtit nga Toma Mbrosio, dhe kjo është një nderim shumë i madh dhe për familjen tonë, si përqyes të kulturës shqiptare dhe asaj meritorë.